Surja, El Isra, Mekase, 111 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. I lavdëruar qoftë ai që e mbarti robin e tij Muhamedin natën nga xhamia e shenjtë në Mekë, në xhamin e largët të Jeruzalemit, rrethinën e së cilës e kemi bekuar për t'i treguar atij disa nga mrekullitë tona. Ai, me të vërtetë, dëgjon çdo gjë dhe sheh çdo gjë. Ne i dhamë Musait librin dhe e bëm atë udhërrëfyes për bijtë e Izraelit, duke u thënë: mos merrni mbrojtës tjetër përveç meje. Ju jeni pasardhës të atyre që ne i mbartëm me Nuhun. Ai ka qenë vërtet një rob mirënjohës. Ne u shpallëm solemnisht në libër bijve të Izraelit: ju do të bëni dy herë nga tërresa në tokë dhe do të tregoni mendje madhësi të tepërt. Kur erdhi koha e përmbushjes së profecisë për ngatresën e parë, ne dërguam kundër jush disa robër tanët, luftëtar të fuqishëm, të cilët shkelën në çdo cep të shtëpive tuaja. Kështu u krye premtimi. Pastaj ju akthyem juve sërish fitoren kundër tyre. Ju ndihmua me pasuri e djem dhe ju ashtuam numrin e ushtarëve. Nëse bëni mirësi, e keni bërë për veten tuaj, e nëse bëni keq, ja keni bërë po vetes. Kur erdhi koha e përmbushjes së profecisë për ngatresën e dytë, ne i dërguam armiqt tuaj për t'ju anëzirë fytyrat tuaja dhe që të hynë në tempull siç patën hyrë herën e parë dhe të shkatërrojnë plotësisht çdo gjë që pushtonin. Ndoshta Zoti juaj do t'ju mëshiroj, por nëse ju ktheheni në gjunahe, ne do t'u kthehemi ndëshkimeve ndaj jush, dhe xhehenemin e kemi bërë burg për mohuesit. Në të vërtet, ky Kur'an udhëzon drejt asaj që është më e mira, dhe u jep lajmin e gëzuar besimtarve që bëjnë vepra të mira, se ata do të kenë shpërblim të madh. Ndërsa atyre që nuk besojnë në jetën tjetër, ne u kemi përgatitur dënim të dhëmshëm. Njeriu mallkon në të keqe, ashtu siç lutet edhe për të mirë. Vërtet që njeriu është i ngutur. Ne i bëm natën dhe ditën dy mrekulli. Natën e mbështollëm me errësirë, kurse ditës i dham ndriçim, që ju të kërkoni begati nga Zoti juaj, e që të dini numrin e viteve dhe njësimin e kohës. Çdo gjë e kemi shpjeguar hollësisht. Çdo njeriu ja kemi varur në qaf llogarin për punën e tij, dhe ne do t'ja paraqesim ditën e kiametit librin që do t'a gjej të hapur e do t'i themi: lexoje librin tënd. Ti mjafton sot si llogaritar kundër vetvetes. Kush zgjedh rrugën e drejtë e ka për veten e vet, e kush i largohet asaj i largohet në dëm të vetvetes, dhe askush nuk e merr të keqen e tjetër kujt. Ne nuk dënojmë asnjë popull para se të çojmë të dërguar. Kur vendosim ta shkatërrojmë një qytet, ne i urdhërojmë për mirë të pasurit e tij, dhe kur ata bëjnë mbrapshti në të, atëherë përmbushet vendimi i dënimit kundër tyre dhe ne i shkatërrojmë gjerë në themel. Sa e sa brezni ne i kemi shkatëruar pas Nuhut. Mjafton që Zoti yt i di dhe i sheh gjunahet e robërve të tij. Sa për atë që dëshiron këtë botë, ne shpejtojmë që t'i japim çfarë të dëshirojmë atij që duam. Pastaj i acaktojmë atij xhehenemin, në të cilin ai do të përvëlohet, duke qenë i turpëruar dhe i dëbuar. Sa për atë që dëshiron botën tjetër,
dhe përpiqet për të me gjithë shpirt e duke qenë besimtar, përpjekja e tij do të shpërblehet. Ne i mbështesim të gjithë me dhuratat e Zotit tënd, edhe këta, edhe ata. Dhuratat e Zotit tënd nuk i mohohen askujt. Shiko si ne i parapëlqejmë disa ndaj të tjerëve, kurse bota tjetër, në të vërtet, do të ketë shkallëzime më të mëdha dhe parapëlqime më të theksuara. Mos vër Zot tjetër me Allahun, se do të mbetesh i poshtëruar dhe i braktisur. Zoti yt ka urdhëruar që të mos adhuroni askënd tjetër përveç atij dhe që të silleni mirë me prindërit. Nëse njëri prej tyre ose të dy arrin pleqërinë te ti, mos u thuaj atyre as mos i kundërshto, por drejtoju atyre me fjalë respekti. Lësho para tyre krahët e përuljes prej mëshirës dhe thuaj: O Zoti im, mëshiroj ata, ashtu siç më kanë rritur kur unë isha i vogël. Zoti juaj e di më së miri që keni në shpirtrat tuaj. Nëse ju jeni të drejt, sigurisht që ai është falës për ata që pendohen. Jepuni të afërmve, të varfrit dhe udhëtarit të drejtën e tyre, por mos bëni shpenzim të tepruar. Dorë shpuarit, me të vërtet janë vëllezërit e djallit, dhe djalli është mos mirënjohës ndaj Zotit të tij. Por, nëse shmangesh nga ata, kur nuk ke asgjë për të dhënë, duke shpresuar në mëshirën e Zotit tënd, atëherë, thua ju atyre ndonjë fjalë të butë. Mos e shtrëngo dorën, as mos u bëj dorë shpuar e të mbetesh i qortuar dhe i mjerë. Me të vërtet, Zoti yt i jep me bollëk e ja kufizon riskun kujt të dëshiroj. Ai i di dhe i sheh mirë robërit e vet. Mos i vrisni fëmijët tuaj nga frika e varfërisë. Ne u sigurojmë ushqim atyre dhe juve. Vërtet, vrasja e tyre është gjunah i madh. Dhe mos ju qasni kur vëris, se ajo është shfrenim dhe rrugë e shëmtuar. Mos ja merrni jetën njeriu, gjë që Allahu ju a ka ndaluar ta bëni, përveç se kur e kërkon e drejta. Nëse dikush vritet pa drejtësisht, ne i kemi dhënë pushtet trashëgimtarit të tij të kërkojë shpagim, por edhe ai të mos e teprojë në vrasje, sepse ai është i ndihmuar nga ligji dhe drejtësia islame. Mos ju qasni pasurisë së jetimit, veçse me qëllim të mirë, derisa të arrij moshën e pjekurisë, dhe përmbushni zotimet. Me të vërtet, për zotimet do të jeni përgjegjës. Saktësojeni matjen, kur matni dhe peshoni me peshore të rregullt. Kjo është e mira që çon në përfundimin më të bukur. Mos shko pas diçkaje për të cilën nuk ke dijeni. Vërtet, dëgjimi, shikimi dhe zemra, të gjithë këta do të merren në përgjegjësi. Mos ec nëpër tokë me mendje madhësi, se ti në të vërtet nuk mund ta çash tokën e as të arrish lartësinë e maleve. E keqja e të gjitha këtyre është e urryer nga Zoti yt. Kjo është nga urtësia që të ka shpallur ty Zoti yt, dhe mos vër zot tjetër me Allahun, se do të hidhesh në xhehenem, fajtor dhe i dëbuar. A mos vall, Allahu ju ka dhuruar djem e për vete ka marr engjëjt për vajza? Vërtet që ju thoni fjalë të tmerrshme. Në të vërtet, ne kemi paraqitur me hollësi në këtë Kur'an shpallje tona që ata jo besimtarët t'ua vën veshin, por kjo vetëm u ka shtuar atyre largimin nga e vërteta. Thuaj, nëse përveç ati
do të kishte edhe zotat të tjerë, si që thonë ata. Atëherë, ata do të kërkonin rrugë për të arritur te zoti i fronit. Qoftë i lavdëruar dhe i lartësuar ai, mbi atë që thonë ata. Atë e madhërojnë shtatë qiejt, toka dhe gjithçka gjendet në to, dhe nuk ka asgjë që nuk e madhëron atë duke e lavdëruar, por ju, o njerëz, nuk e kuptoni madhërimin që i bëjnë ata. Ai, me të vërtet, është i but dhe falës. Kur ti, Muhammed, lexon Kur'anin, ne vëmë një perde të fsheht mes teje dhe atyre që nuk besojnë në jetën e ardhshme. Ne kemi vënë mbulesa në zemrat e tyre që të mos e kuptojnë atë Kur'anin dhe ua kemi shurdhuar veshët. Kur ti përmend në Kur'an vetëm Zotin tënd, ata kthejnë shpinën duke ikur. Ne e di mirë se që dëgjojnë ata kur të përgjojnë dhe kur bisedojnë fshehurazi me njeri tjetrin, e mohuesit thonë: ju shkoni veçse pas një njeriu të magjepsur. Shiko me çfarë shembëllimesh të krahasojnë. Ata janë të humbur e nuk mund të gjejnë rrugën e drejt. Ata thonë: vallë, kur të bëhemi eshtra dhe pluhur, a do të ringjallemi në krijesa të reja? Thuaj: bëhuni gur ose hekur, ose çfarëdo krijese tjetër që është më e madhe sipas jush. Ata do të thonë: kush do të na kthejë ne në jetë? Thuaj: ai që ju ka krijuar herën e parë. Ata do t'i tundin kokat nga ti e do të pyesin: kur do të bëhet ajo? Ti thua ju: mund të vi shpejt. Ditën kur ai do t'ju thërras e ju do t'i përgjigjeni atij duke e falenderuar dhe do të mendoni se në këtë jetë nuk keni qëndruar veç se pak kohë. Thua ju robërve të mi që të flasin atë që është më e mira. Në të vërtet, djalli mbjell nga të resa ndërmjet tyre. Vërtet, djalli është armik i hapët i njeriut. Zoti juaj ju njeh më së miri. Nëse dëshiron ai, do t'ju mëshiroj, ose nëse dëshiron ai, do t'ju dënoj. Ne nuk të kemi dërguar ty, Muhammed, roje dhe rregullues të punëve të tyre. Zoti yt i di më së miri ata që gjenden në qiej dhe në tokë. Ne i kemi ngritur disa profet mbi të tjerët dhe Daudit i kemi dhënë Zeburin. Thuaj: thirrini ata që ju i hyjnizoni përveç ti. Ata nuk mund t'ju alargojnë të keqen e as nuk mund t'a hedhin atë tjetër kund. Vet, ata që i dhujtarët të luten, kërkojnë t'i afrohen Zotit të tyre, madje edhe më të afërtit, duke shpresuar mëshirën e ti dhe duke ju friksuar dënimit të ti. Me të vërtet, nga dënimi i Zotit tënd duhet të ruhet gjithkush. Dhe s'ka asnjë vend që ne nuk do ta zhdukim para ditës së Kiametit, apo që nuk do ta ndëshkojmë me dënim të ashpër. Kjo gjë është shkruar në libër. Neve nuk na pengon asgjë që të dërgojmë shenja, mirëpo ato i kanë përgënjeshtruar popujt e lashtë. Ne i dham fisit Themud deven si shenjë të qartë, por ai u sol keq me atë. Ne dërgojmë shenja vetëm për t'i friksuar njerëzit. Kujto kur ne të tham: me të vërtet Zoti yt do të të mbroj nga njerëzit. Vizionin që ta treguam e bëm vetëm sprov për njerëzit, ashtu si edhe pemën e mallkuar në Kur'an. Dhe ne i friksojmë, paralajmërojmë ata, por kjo vetëm ushton mohimin e madh. Kur u tham engjëve përuluni në sejdë para Ademit, ata të gjithë ju përulën në sejdë përveç Iblisit. Ai tha: si, unë t'i bëj sejdë atij që ti e ke krijuar nga balta? Gjithashtu tha: a e sheh këtë që ti e nderove mbi mua? Nëse ti më jep kohë deri në ditën e Kiametit,
unë do t'i shfaros me mashtrim pasardhësit e ti, përveç një pakice prej tyre. Allahu tha, ik, kushdo prej tyre që të pason ty, do të ketë gjehenemin si shpërblim, një shpërblim i plot. Bëj për vete, me zërin tënd, këtë mundesh nga ata. Lësho kundër tyre të gjithë kalorsin e këmbësorin tënde. Bëj pjesë në pasurinë e fëmijët e tyre dhe jepu premtime. Premtimet e djallit janë vetëm mashtrime. Por, në të vërtet, ti nuk ke kurfar pushtetin ndaj robërve të mi. Zoti yt mjafton si mbrojtës i tyre. Zoti juaj është ai që e bën anijen të lëviz në për det për të kërkuar nga begatit e ti. Ai është vërtet i mëshirëshëm me ju. Kur juve ju godet fatkeqësia në det, ata që ju i adhuronit në vend të ati, zhduken. Por pasi ai ju shpëton në tokë, ju i ktheni shpinën. Njeriu është mos mirë njohës. Val, a jeni të sigur që ai nuk do t'ju fundos në tokë, ose që nuk do të dërgojmë mbi ju stuhi me rërë, pa pasur mundësi që ju të gjeni dikë që t'ju mbroj? Apo jeni të sigur që ai nuk do t'ju kthej ju përsëri në det, e që nuk do t'ju dërgoj furtun, e t'ju fundos për shkak të mos besimit tuaj, pa pasur mundësi që të gjeni dikë që t'ju mbroj nga ne? Në të vërtet, ne i kemi nderuar bijtë e Ademit. Ua kemi bërë të mundur që të udhëtojë në tokë dhe në det. U kemi dhënë ushqime të mira e të lejuara dhe i kemi ngritur lart mbi shumë prej atyre që kemi krijuar. Ditën kur ne do t'i thrasim të gjithë popujt me prisin të dërguarin e vet, ata që do t'u jepet libri në anën e djathtë, do t'a lexojnë librin e vet dhe nuk do të pësojnë as pa drejtësinë më të vogël. Ai që në këtë botë ka qenë i verbër, do të jetë i verbër edhe në botën tjetër dhe më i humbur nga rruga e drejtë. Ata u përpoqën të të largonin ty Muhammed nga ai Kur'an që të kemi shpallur ne, me shpresë se ti duke shpifur do të na vishje diçka tjetër përveç ti Kur'anit. Po ta bëje këtë, atëherë ata do të të mernin ty për mik. Dhe si kur mos të të kishim forcuar ne, gati do të kishe anuar pak nga ata. Dhe atëherë, me të vërtet ne do të bënim që të shijoje dënimin e dyfisht në këtë botë dhe pas vdekjes. E atëherë nuk do të gjeje askënd për ndihmës kundër nesh. Në të vërtet, ata po përpiqen të të trembin që të të dëbojnë ty nga vendi, por atëherë, ata do të qëndronin vetëm pa kohë pas ikjes ate. Ky ishte ligji ynë për të dërguarit e ardhur para teje, kështu që edhe ti nuk do të gjesh shmangje nga ligji ynë. Kryeje namazin prej kthimit të diellit, nga gjysma e qiellit deri në errësirën e natës, dhe këndo Kur'an në agim. Me të vërtet falja e mëngjezit është e dëshmuar nga engjëjt. Kaloje një pjesë të natës si falje shtesë për ty Muhammed. Është vërtet se Zoti yt do të të vendos ty në një vend të lavdëruar. Thuaj, o Zoti im, më shpjerë në një hyrje të kënaqur, më nxirr nga një dalje të kënaqur dhe më dhuro nga ti fuqi që do të më ndihmoj. Thuaj, e vërteta erdhi, ndërsa e pa vërteta u shkatërrua. Sigurisht, e pa vërteta është e paracaktuar të zhduket. Ne shpallim nga Kurani atë që është shërim dhe mëshirë për besimtarët, e që mohuesve keqbërës ushton vetëm humbje. Kur ne i dhuroj mirësi njeriut, ai shmanget dhe tërhiqet nga detyrimet e mirënjohjes ndaj krijuesit. Por kur e godet e keqja, ai pikëllohet. Thuaj, çdo kush sillet sipas mënyrës së vet.
por Zoti juaj e di më së miri se kush është në rrugën më të drejtë. Do të të pyesin ty për shpirtin. Thuaj, shpirti është çështje që i përket vetëm Zotit tim, ndërsa juve nuk ju është dhënë veç se pak dijeni. Me të vërtet, si kur të donim ne, do të ta mernim ty atë shpallje që ta kemi dhënë, dhe ti pastaj nuk do të gjeje askënd që do të të ndimonde për të kundër nesh. Nëse nuk e bëjmë, është vetëm prej mëshirës nga ana e Zotit tënd. Vërtet që mirësia e ti ndaj teje është kurdohere male. Thuaj, si kur të tuboheshin të gjithë njerëzit dhe gjindet për të hartuar një kuran të tillë, ata nuk do të mund të hartoni një të ngjashëm me të, madje edhe si kur të ndimoni njëri tjetrin. Në këtë kuran, ne u shpjegojmë njerëzve gjithfarë shembush, por shumica e njerëzve, kur se si, nuk duan të besojnë. Ata thonë, ne nuk do të të besojmë, o Muhammed, derisa të bësh që të shpërthej nga toka një gur uj për ne, ose derisa të kesh një kopsht hurmash dhe rushi në për të cilin të rjedhin lumej, ose derisa ta bësh qiellin të bjerë copa mbi ne, si që ke thënë, ose derisa të sjellësh Allahun dhe engjëjt para nesh, ose derisa të kesh shtëpi prej ari, ose derisa të ngjitesh në qiell. Ne nuk do të të besojmë edhe si kur të ngjitesh në qiell, derisa të na sjellësh një libër që ta lexojmë. Thuaj, i përlëvduar qoftë Zoti im, unë nuk jam tjetër veç se njeri i dërguar. Njerëzit nuk i pengoj asgjë të besojnë kur u erdhi shpallja, përveç se thënjes, a mos vallë Allahu ka sjellë si të dërguar një njeri? Thuaj, sikur në tokë të kishte engjëj që ecnin qetësisht, ne do t'u çonim atyre nga qielli një engjël si të dërguar. Thuaj, Allahu mjafton për dëshmitar midis meje dhe jush. Vërtet, ai i njeh dhe i sheh mirë robrit e vet. Ai që Allahu e udhëzon në rrugën e drejtë është i udhëzuari, ndërsa për atë që ai e çon në humbje, me siguri që nuk do të gjesh mbrojtës tjetër përveç atij. Ne do t'i tubojmë ata në ditën e kiametit, me fytyrat për tokë, të verbër, shurdh e me mecë. Vendbanimi i tyre është xhehenemi. Kurdo që të zbehet zjarri, ne do t'ja shtojmë flakën. Ky është dënimi i tyre, nga se mohuan shenjat tona dhe than: a mos vall kur të bëhemi eshtra dhe pluhur, vërtet do të ngjallemi si krijesa të reja? A nuk e shohin ata se Allahu, i cili krijoi qiejt dhe tokën, ka mundësi të krijojë të ngjashëm me ata, dhe se u a ka caktuar momentin e ringjalljes, për të cilën nuk ka dyshim? Por jo besimtarët nuk pranojnë, ata vetëm mohojnë. Thuaj, sikur ju të zotronit thesaret e mëshirës së Zotit tim, edhe atëherë ju do të rrudhni dorën nga droja se do të shpenzoheni. Një mend, njeriu rëndom është kopratës. Në të vërtet, ne i dham Musait 9 shenja të qarta. Pyeti bijtë e Izraelit kur ai u erdhi të parëve të tyre dhe kur Faraoni i tha atij: o Musa, unë besoj se ti je i magjepsur. Musa i tha: tashmë ti e di se këto nuk i ka shpallur askush tjetër përveç Zotit të qiellit dhe të tokës, si prova të dukshme, dhe unë jam i bindur se ti je i dënuar në humbje. Ai, Faraoni, deshi ti dëbonte nga vendi, por ne e fundosëm bashkë me të gjitha ata që ishin me të. Dhe pas kësaj u tham bijve të Izraelit: vendosuni në këtë tokë, kur të arrijë premtimi i ditës së kiametit, do t'ju sjellim të përzier. Ne
e kemi shpalur Kur'anin me të vërtetën, dhe ai ka zbritur me të vërtetën. Ne të kemi dërguar ty, Muhammed, vetëm si përcjellës të lajmeve të mira dhe paralajmërues. Ky është një Kur'an që ne kemi ndarë pjesë-pjesë, që ti tua mësosh njerëzve pak nga pak, duke e shpalur atë kohë pas kohë. Thuaj, besoni në të, Kur'anin, apo nuk besoni? Ata që u është dhënë dijenia para shpalljes së tij, bien në sejdë me fytyrat për tokë kur ai u lexohet dhe thonë: qoftë i lavdëruar Zoti ynë. Me të vërtet premtimi i Zotit është plotësuar. Ata bien me fytyrë për tokë duke qarë dhe ai, leximi i Kur'anit, u arrit për uljen. Thuaj, thirni Allahun, ose thirni të gjithë mëshirshmin, me cilin do emër që ta thirni ju atë, ai ka emrat më të bukur. Gjatë namazit, mos lexo Kur'an me zë të lartë dhe as me zë tepër të ulët, por kërko një rrugë të mesme. Thuaj, çdo lavd e falenderim i përket Allahut, i cili nuk ka birë, nuk ka ortak në pushtet, dhe nuk është i pafuqishëm që të ketë nevojë për ndihmës, dhe madhëroje atë duke ngritur lart madhështinë e tij.